Dhe pse kjo fillim jave ka nisur me kushte moti të paqëndrueshme, karakterizuar nga erë, shi dhe ulje ndjeshme temperaturash, puna në portin e Durrësit në sektorin e mallrave ka vijuar normalisht. Madje, kjo e martë ka shënuar një ngarkesë pune në sektorin e rëndësishëm siç është ai i mallrave dhe përpunimit. Vet autoriteti portual Durrës bën me dije në një postim shpërndar në rrjetet sociale se nga ana tjetër, 4 anije të tjera tregtare janë në proces përpunimi me 10.528 mallra dhe 300 njësime kontenier, ndërkohë që 2 anije janë në pritje. Mallrat që po përpunohen janë kryesisht xhama, çimento, skrap, shina hekurullore në funksion të projektit të hekurullës për me dije APD.